Të dy Vetëm kështu, sepse kthehen kundër meje të dy. O Krist. Po pra. Se nuk po mbaron loja. Nuk e di. Duhet të kishte mbaruar. Ka sfidë për me gjumin? Mos ka. S'ka asgjë lidhje nga këto gjëra të re, janë kot. Gjumi, gjumi. Jo, fare. Asgjë s'ka. Pse janë shtrirë? Po vin gjumë? Nuk ka, të betohem, nuk ka. Po të betohem. Më mbani lojë. Kam përshtypjen. Nuk do të flas njeri fare me asnjë. Deri nesër, derisa të ikim. Kam përshtypjen mund të ketë një lojë, mund të ketë dikush mision tjetër se puna Mirit. Mendon që do ishte mirë që unë të vija në akvarum që se bëhet ndonjë gjë? Mendon që duhet të Nuk vin dot. Vetëm nëse kam unë një sfidë që të. Nëse ke ti ndonjë sfidë, duhet ta fitosh ti dhe duhet ta fitoj. Nëse ka sfidë andej, ta fitoj unë. Vi unë, okay. Dhe të tërheq ty. Okej. Sepse një i besuar i fuqishëm duhet këte, një duhet atje. Po. Që të mbajmë edhe këtë gjë neutrale ndërkohë. E dëgjuat klipin në Prime që thash e dua jashtë? Si? E dëgjuat klipin në Prime që thash e dua jashtë? Cilin? Të dy. S'ka jetë. Stilën dhe Po Mirin. Pole televizive. Pole televizive. Po çfarë po bëj? Po për një qëllim jemi në këtë moment. Njëri dëshirë shkiti. Se.